Profesor, 2-0 desha parë në Elbilisit, por duke se Balqodhin vinë me pretendime nesër. Edhe ne po të kishim qenë, do ishim me pretendime. Nuk ja heq njëri të drejtën që të pretendojnë. Kështu që ne do të kemi një neshje në përmjet të cilës nuk do të kemi menjen ke rezultatit 2-0, po do të kemi menjen më tepër ke mënyra e lojës tonë. Do t'ja bëjmë vetes sa më thjesht vazhdimësinë e lojës. Një mundësi do t'a për dilan hapsirë e rezultatëve të tjerë që nuk kanë aktivizuar sa duhet? Këtu jam në dilemë. Kur them jam në dilemë, kjo nuk do të thotë që nuk do të ketë ndryshime. Do të kemë ndryshime për faktin sepse kemi lojtarë të cilët na janë ngarkuar shumë gjatë kësaj periudhe. Kemi lojtarë të cilët kanë pas probleme fizike gjatë kësaj periudhe, të cilët janë rikuperuar. Janë rikuperuar, por normalisht edhe i kemi dhe vazhdojmë të kemi jashtë disa nga këto lojtarë. Kështu që mendimi im është që duke pas parasysh neshin e fundit që bëm me skuadrën e Erzenit, do të ketë më tepër lëvizje të cilat do të na bëjnë që të jemi shumë më të qetë për vazhdimsinë. Për vazhdimësinë e lojës flasë, se nuk flasë për vazhdimësinë e periudës të kampionatit, që edhe me Kuksin është ndeshja shumë afër, dhe për sëri, ne do të urojmë që këto lojtarë që do të fusin të bëjnë 100% punën e tyre, dhe problemi është që nga kesat e lojtarëve mos të janë shumë të dëndur. Përsa nesër për të djetë fushë dhe një ishë, për që blusi Adili, do të mund jetë edhe emocioni kjo ndeshje një përbabin me ishë për që blusi. Normalisht, me që po më pyesni për problemin me Vlanit, është një lojtar që ka respektu vllaznin, tështi është radha që të respektoj Balçin. Kështu që unë ne kemi respektu si lojtarë, ne kemi dashtë të kemi pjesë të skuadrës, por nuk kanë gjetë akordin me klubin, qoftë klubin me te, qoftë ai me klubin. Respektojmë për atë që ka dhënë ke vllaznia. Ndërkohë, profesor, në opinion pa kritika për oscilacionet e luhatit të skuadrës nga njëra ndeshje në tjetër. Keni diçka ndoshta për të korrigjuar në vazhdimësi? Unë mendoj oscilacionet i sjellin rezultatet. Por nuk duhet shohim oscilacionet në përgjithësi të skuadrës, me nuk duhet të bashkangjisim vetëm rezultatin. Unë shoh një skuadër e cila mundohet me lutje, e cila mundohet me formu. Ne duhet bëjmë shumë më mirë për sa i përket 30 metrave të fundit. 30 metrave të fundit, duke pas parasysh, mos të harrojmë për kujdesin që duhet kemi mrapa. I knaqur me Bekim Balin që po rritet në minuta, por akoma s'ka shkuar ti goli? Unë kam folur personalisht me Bekimin. Bekimin nuk ka ardhë ke vllaznia që dali golshënuesi më i mirë i kampionatit. Normalisht ai ndjen një përgjegjësi qoftë për shumën monetare që ka harxhu vllaznia për të marrë Bekimin, ai ndjen përgjegjësi, por përgjegjësia nuk është vetëm e një lojtari. Do të kemi parasysh.
nuk duhet të sjellë shembuj me lojtarë të niveleve shumë më të larta në këtë drejtim, por bekimi të jetë i qetë se unë jam 100% ai në bashkëpunim me sulmuesin tjetër që kemi me Kajnën, do të plotësojnë, duke pas parasysh dhe ndihmën që do t'i japin lojtarët e tjerë, do të plotësojnë këtë mangësi që ndjejnë ato për brenda tyre. Kështu që unë jam shumë optimist se bekimi dal nga dal do vi aty ku kërkojmë ne. Profesor, thot, bekimi së bashku me Kajnën, ka levizje për Alicën dhe të fja? Sepse të kësullet dhe në Balaj edhe Kajnën? Aralicën se logarismën në skuadrë. Arsyeja? Është larguar me? Nuk është larguar, po ka shprehë përsëri në momentet që ka shprehë përsëri probleme dëmtimi. Dhe ne nuk kemi kohë që të presim lojtarë që të rikthehen nga dëmtimi. Ne tashti është periudhë shumë e vështirë, e dini shumë mirë periudhën e lëvizjes lojtarëve e cila mbaroi. Kështu që nuk, kur them nuk e llogaris, nuk e llogaris asnjë moment. Sepse, pse do të thoni ju? Sepse janë dhënë shanset gjatë gjithë periudhës, ka pas një periudhë me oscilacione përsa i përket aktivizimit të tij, përsa i përket mënyrës se çka ka dhënë fush, por unë nuk flas për një lojtar i cili ka shku në Kroaci për të operu, sepse e nxori një problem direkt mas ndeshjes fundit që është aktivizu, dhe më tënë mas ndeshjes krujës. Dhe shtë nxori këtë problem të cilin e ka pas të mbartur ka një vit e gjys, atëherë qërë mund presëm nga një lojtar? Unë dhe skuadra. Kështu që nuk është problemi, dhe problemi është ashtë të flasim për lojtarët që kam kontingent skuadrës. I ka kushet Vaznia, para Lisën, para dhe Vullën, duke në të dytë njëtë në situatë? Unë shofë që problemin ju përmboni pytje që me kini bëhë dhe në periudën e kalume. Unë ka marrë ca vendime në këtë drejtim, klubi ka marrë ca vendime duke diskutu me klubin sepse si marrë vendimet vetë. Dhe nga momenti që kam lojtarë tjerë të cilët janë të përkushtuar 100% për të bërë atë që unë kërkoj, atëherë do vazhdojmë në këtë formë. Vllaznia në dy fronte, profesor, edhe për kupë dhe për kampionat, i synon trofe? Në qoftë se do të flisja, po flasim njëherë për kupën, sepse kupën kemi nesër. Në qoftë se do të flisë për kampionatin, tashi do të bësha shumë gabim. Do të flasë për kupën, vetëm për kupën, dhe sa ne kemi shku në balë, se kemi fitu 2-0, atëherë do në vazhdojmë për kupë. Do në vazhdojmë për kupë dhe të shofim pastaj se me qarë forcash do të vim për neshin me kukësin kampionat. Nërgo, jeshtë skuadrës në penjanin publike, spektaklin Big Brother, Albania ka kërëva një ambjent shumë sportiv të tifozëria shkodrane. Ndjehet në skuadrë dhe këtë tifozdek, pra konsideroj të fitore Luizjeve, por edhe Vllaznis të sezon. E ka të garuar dhe vetë presidenti Gjaferi në një emision televiziv që uroj fitore të Luizjeve në Big Brother dhe Vllaznis kampione. Normal që ofse do populli Shkodrës që të fitoj Luizi, edhe unë jam dakord me këtë propozim ose me këtë kënaqësi që mund të ketë populli Shkodrës, por unë personalisht nuk jam fan si Big Brother. Kështu që unë jam fan si skuadrës time, unë jam fan si punës time që bëjë dhe punës lojtarëve të mi. Kështu që i uroj suksese, qoftë Luizit, qoftë edhe njerëzve të tjerë, se gjithë kanë hyrë për të fituar aty ke Big Brother. Edhe ne hyjmë në fushë për të fituar. Malja konsideroni futbolisti me në formë të Vllaznia, pse jo edhe në Superligën Shqiptare, e kënaqur me këtë situatë kaq pozitive? Po, me shmbytje në aspektin personal, besoj që po kaloj një moment mjaft mirë dhe jam i lumtur që po arrij me kontribut sa do pak në ekipin. Shpresoj të vazhdoj në këtë formë dhe pse jo edhe më shumë. Pastaj, sa i përket anës tjetër, shpresoj që të vazhdoj me rezultate më të mirë.
Merzeni luftuat fort, ndoshta ishit më mirë në fushë, por u kthyet me humbje në shoqë. Po futbolli në era dhe zgjanien. Ti mund dorësh t'ja bësh më të mirën edhe mendon që ke dhënë më të mirën dhe shpreson që ta fitosh një neshje, por rezultati tregon të kundërtën. I kënaqur për atë që treguam fuqi për luftën dhe karakterin, pastaj rezultati normalisht na zgjanjon, sepse prisim më shumë dhe për atë luftë që bëm, besoj që meritoshim të kundërtën, jo humbjen, po fitoren, po futbolli ky është. Po atë që ka kalu duhet ta harrojmë dhe të fokusohemi për ndeshjet e tashme. Për fat keq të dy golët e shënuar ndaj RZ, por asnjë fitore. I vjen keq? Po normalisht, sepse kur shënon dëshiron të kontribuosh ekipi të marrë fitoren, po fati ka të bëjë shumë këtë pjesë, besoj që fati i golave të mi nuk ishte që të merreshim 3 pikë. Nesër ndaj Pyrësit 2-0 fitore në Ballsh. Po konsideroni të thjeshtë Jo, as pak. Kena po në futbol që shumë neshe janë këthy edhe me rezultate më të mdhaja, nuk do t'i nënvlerësojmë, do të futemi në fush me aspektin mental shumë të fort, që të luftojmë prapë, sepse një gol mund t'api çdo gjë, ne do futemi të luftojmë, sepse çdo neshe ka ato rezultatet e veta dhe besoj që mos t'alëshojmë atë avantaj që kemi prej dy gola, që të vazhdojmë me një të kthesi, të themi, edhe pse është për kupë, po që të vazhdojmë me atë frymën e mirë me fitore. E turin tjetër do të ndeshë që punë në rast kualifikimi me Partizanin, në fillo të mendoni për këtë ndeshë apo është herë? Jo, besoj që është herë, sepse edhe nëse kualifikohemi, që shpresoj që ta bëjmë, ndeshjet e tjera të kupës janë në një periudhë tjetër dhe besoj që është e gabuar që të mendojmë për tashmë për ndeshjen tjetër, pra ta kalojmë mirë këtë ndeshje dhe pastaj me kisme. Po dhe shka për ndeshjen e nesërme, Pyrësit me dy Shkodranci, Tronqi dhe Shkartago në formacion, por edhe me një ishkull që blu ishpo lehtuaj në cilë me Benadishë. Po, besoj që kanë tregu që janë quna të ri dhe din të lozin futbol, kanë tregu atë matë mirën e tyra atje në Ballsh. Besoj Shkodra dhe i respektoj, sepse i ka të vetet, por normalisht që edhe ata vinë për ta respektu punën e tyre. Besoj që dhe një loje mirë si për ata dhe për ne, shpesojmë që dalim me fitoren e tonë. Po, me Adilin, me thonë drejten, vetëm si kundërshtar më kara që ta kemë, nuk e kam pas bashkëlojtar, e respektoj si lojtar që është, shpresoj që të kënaqet në këtë neshje, sepse ka kalu ca vitet mira te Vllaznia. Unë fillimisht në këtë periudhë, si të themi 6 mujore, kam kalu shumë mirë, jam djerë shumë i afruar nga gjithë, sidomos skuadra, stafi, po ashtu të nga qytetarët e Shkodrës, po ndjem mjaft mirë dhe shpresoj që të vazhdojmë kështu, dhe pse jo me triumf në fund. Po me gjitha ku po luftojmë.